Këtu jemi në kantierin e rrugës Shirok Zogaj, i cili është një kantier në përfundim e sipër, pjesë e programit të ndërhyrjeve të financuar nga programi i Berzhit, i cili konsiston në rrugën 6.5 km, ashtu dhe në disa ndërhyrje që janë bërë në bashkëpunim, qoftë me ndërmarrjet e ujësjellës kanalizime, që është pjesë e kanalizimeve, por që ministri mund ta shpjegojë më vonë që është pjesë e një masterplani më të madh akoma të KFV-s. Kjo është një rrugë që do lidhi dhe dy oferta turistike të zonës së Shirokës dhe Shkodrës me pjesën tjetër të Malit të Zi, e cila pjesa e Malit të Zi praktikisht e ka mbaruar rrugën dhe me përfundimin e kësaj lidhen këto dy si oferta. Dhe gjithashtu është një rritje e ofertës turistike dhe për pjesën e fshatit Zogaj dhe të Shirokës, që cilën ofertën e turizmit liqenor, ku në një fazë të dytë investimesh që praktikisht është aprovuar, do të ketë një ndërhyrje edhe në fshatin Zogaj, në bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës, në mënyrë që ai të kthehet në një fshat mirëfilli turistik, duke shfrytëzuar gjithë atë potencial që ai realisht e ka sot që flasim. Në fakt është një punë shumë e mirë në këtë segment rrugor, 6.5 km nga Shiroka në fshatin Zogaj në pikë kufitare me Malin e Zi. Është një segment rrugor i cili do të lehtësojë shumë lëvizjen dhe qarkullimin e qytetarëve, por edhe të mallrave. Megjithatë, unë mendoj që vlerë e shtuar e këtij investimi është pikërisht fakti që oferta turistike bëhet më atraktive edhe më e dobishme në funksion të sezonit turistik, në funksion të zhvillimit të qytetit të Shkodrës, edhe duke konsideruar faktin që së bashku jemi duke punuar me Malin e Zi, aktualisht kemi një marrëveshje në fuqi për të vendosur edhe një pikë kufitare e përbashkët e lëvizjes, do të thoja pra një one stop shop ku shërbimet kufitare merren në një në të njëjtën pikë. Edhe duke mundësuar pastaj edhe që shërbimet policore dhe doganore të jenë në të njëjtën pikë kalimi kufitar. Kjo do bëjë të mundur lehtësimin e lëvizjes së njerëzve, turistëve, pasi është zonë që frekuentohet shumë edhe nga turistë huaj, me qëllim që të kenë akses kalimi si në Mal Zi edhe në Shqipëri. Kjo është një mundësi shumë e mirë dhe besoj që edhe duke patur parasysh programin që sapo miratuam dhe që tashmë do duhet ndjeki rrugën e ratifikimit marrëveshjes në parlament, programi Porta e Alpeve, i vjen më së miri në ndihmë Bashkisë Shkodrës, por jo vetëm, edhe gjithë qarkut, do të thoja. Porta e Alpeve, në fakt, porta hyrëse është këtu në Shkodër me një projekt investimi prej 100 milion eurosh që do të shërbejë në të gjithë elementët e infrastrukturës për qytetin e Shkodrës dhe do sjellë një potencial të jashtëzakonshëm turistik edhe jo vetëm për qytetin e Shkodrës, për gjithë vendin në fakt, për gjithë qytetarët shqiptarë. Zëvendës kryeministër, në fakt është e vërtet. Së pari, edhe ky aksi që ne po kalojmë këtu, që siç u theksua edhe më herët, nuk flasim vetëm për një aks rrugor, por është pjesë e një lidhje shumë të rëndësishme turistike ndërmjet pjesës së Shirokës me pjesën e Zogajt, ku ne sapo kaluam në Shirok dhe pamë se si investimi që ka bërë qeveria shqiptare para pak vitesh i ka dhënë një gjallëri dhe një ritmi dhe stimulim të turizmit. E njëjta gjë do ndodhi dhe këtu, në pjesën e Zogajt. Këtu punimet, siç u theksua, tashmë janë të kombinuara, sepse kemi dhe projektin e ujësjellësit në Shirok, kanalizimeve në Shirok dhe në Zogaj dhe rrjetin 20 kilovoltsh. Por, ky është vetëm fillimi përsëri për qarkun e Shkodrës. Kemi investime infrastrukturore në aksin e Velipojës, në hyrjen e qytetit Shkodrës, pjesën e një, le të themi, rijetëzimi të pjesës së Bunës, duke krijuar lumit Bunës, duke krijuar edhe një pjesë më të aksesueshme për turistët dhe duke përfshirë edhe investime deri në Malësi të Madhe. Siç e thashë, është një paketë e tërë investimesh të qenësishme dhe të rëndësishme për veriun, për qarkun e Shkodrës, për të cilën patjetër po japin frytet e veta në zhvillimin turistik të këtij qarku. Ne synojmë që në mes të Pra, majit, sezoni turistik ta ketë mbaruar. Praktikisht ka ngelur vetëm pak punime, tre punime dhe mbylljet e fundit të Ndërkohë që aksi rrugor nga Mali i Zi është i përfunduar, ne ndërkohë vijojmë komunikimet me palën malazeze me qëllim që të vendosim edhe pikën kufitare, ta bëjmë gati nga ana infrastrukturore me qëllim që të hapet edhe pika. Do ngrihet dhe grupi ekspertëve për lidhjen dhe bashkimin e pikës kufitare midis Malit Zi dhe Shqipërisë dhe kjo do bëhet e mundur së shpejti, pothuajse këtë sezon turistik, ku dhe shërbimet e tjera të rendit dhe qarkullimit rrugor do jenë të përfshira në këtë aks për të ofruar siguri dhe rend për gjithë turistët dhe qytetarët e zonës. Dhe investimi besoj se arrin shumë mirë dhe vizioni që ka bashkia për ta rikthy Shkodrën në kryeqendër rajonale për sa i përket zhvillimit turistik, po dhe përgjithsisht zhvillimit të biznesit. Dhe gjithë ky vizion dhe investim që sapo mbyllet tash rri krejtësisht mirë edhe me hyrjen e qytetit dhe me gjithë parkun perëndimor, me ndërhyrjet që u bëjnë poshtë tek rivitalizimi i kalas, me kuartierin e muzeve, me ndërhyrjet në Alpe dhe pjesën e Velipojës apo dhe lajmin shumë të mirë që dha dhe ministri sot për sa i përket portës së Alpeve, duke e kthy jo vetëm rritjen e numrit të turistëve, ne kemi rreth 500.000 turista në vit si bashki me mesatare 2 net fjetje, pra rreth 1 milion një net fjetje. Dhe besoj që me këtë zhvillim turistik ne jo vetëm rrisim numrin e turistëve, por rrisim edhe shpenzimet turistëve për E ditë qëndrime. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është shumë e rëndësishme, është vërtet. Edhe për ta shpërndar pastaj pak qëndrueshmërinë, jo vetëm gjatë sezonit turistik, por për ta kthyer 365 ditë turizëm.